gjithë themi duam bëhemi europian europian dhe mendojmë që europiana bën vetëm ai flamuri me fush blu dhe me yjet verdh. Në fakt edhe sjellja prej europiani, prej qytetarëve që përdorin transportin publik, që përdorin biçikletat, që ecin, që pedalojnë, që vrapojnë, është besoj gjithashtu një sjellje e shëndetshme europiane. Sot në fakt kemi disa lajme më të mira se sa vjet. Lajmi i parë na erdhi dije nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit, e cila në të gjithë qytetet e Shqipërisë ka parë një përkeqësim situatës së ajrit përveç së Tiranës, ku ajri është përmirësuar me 15%. Është trefishuar numri njerëzve që kanë bler ose përdorur një biçikletë, sapo kemi miratuar një masterplan të lëvizjes me biçikleta në Tiranë, pra që mos kemi vetëm segmente simpatike si ky ke vallati kongreseve ai Dritan Hoxha, po një rrjet të tërë komunikimi. Propozimi që na ka ardhur dhe nga kolegët holandez ka qenë që kursit e biçikletave duhet të jenë me ndarje fizike. Pse? Sepse vërtet shumë shoferë janë emancipuar, por jo të gjithë. Ka shumë që ende uzurpojnë kursin e biçikletave dhe nëse nuk ka një ndarje fizike me sinjalistik horizontale, pra që krijon një korridor kalimi të mbrojtur, ne nuk mund të kemi një rezultat të prekshëm.